Shumë faleminderit Alkita dhe shumë faleminderit Esmeralda dhe të gjithë sa folën deri tani, është vërtet shumë frymëzuese. Atëherë unë do vazhdoj duke thënë, do flas në anglisht sepse dhe prezantimi do jetë i alternuar midis anglishtes dhe shqipes. Kosovo is beautiful. Our land is beautiful. Our cities, our villages, they all are us, and we are her. But often we forget that. To better remind us, we invite the young people of Shpresa program with landmarks of Kosovo to introduce all that they have worked on and chosen 3 main landmarks of Kosovo to talk about and to celebrate with you. This year marks 13 years of liberation of Kosovo. The country is built. Kosovo is ready for the world. Tani duroni pak me mua që të bëj gati ekranin dhe së shpejti do të dëgjoni fëmijët që do ndajnë me ju pikat kryesore të Kosovës. Okej, atëherë jemi pak para orarit që ju kemi dhënë fëmijëve, kështu që i ftoj të gjithë fëmijët të ndezin kamerat e tyre dhe të bëhen gati për të prezantuar. Projekti jon titullohet The Beauty of Kosovo, bukuria e Kosovës, dhe monumenti i parë me të cilin të fillojmë ose pika kryesore e parë e Kosovës janë ujvarat e Mirushës. Kemi 3 skuadra që ndodhen në projektin tonë Keep It Wild. Skuadra e parë quhet Cultural Shift, e cila do prezantoj ujvarat e Mirushës. Where is it located? Ku ndodhet? Mirusha waterfalls are located in Mirusha Park. The river has carved 10 kilometers of 6 miles canyons, creating 12 drops and 13 lakes. They're located in central west Kosovo. Ujvarat e Mirushës ndodhen në parkun e Mirushës. Lumi ka ndendur një kanjon 10 km e 6 milje, nga kryuar 12 pika dhe 13 liçene. Ato janë vendosur në Kosovën qendrore. The falls, which are about halfway between Pristina and Peja, are an enjoyable half-hour walk through farming countryside and are well signposted from the village of Greming. Ujvarat, të cilat janë gjysmës së rrugës ndërmjet Prishtinës dhe Pejës, janë një shëtitje e këndshme gjysmore në përfshatrat bujqësor, të cilët janë të shënuar mirë nga fshati Greming. What is special about? Pse është e veçantë? The waterfalls have over time created canyons and caves which are famous throughout the country. Ujvara kanë krijuar me kalimin e kohës kanjon dhe shkella të cilat janë të famshme në gjithë vendin. The walls around the waterfall are white in color, whereas the water from Mirusha River is brown. It is one of the 7 waterfalls in the whole Balkan region. The highest waterfall is between the 6th and 7th lake and is 22 meters or 72 feet high. Është nga 7 ujvarat në gjithë Ballkanin dhe më e larta është midis liçenit të 6 dhe 7 dhe është 22 metra e lartë. How is it important to Kosovo's history culture? Pse është rëndësishme për historinë e kulturën e Kosovës? The waterfalls are one of the most visited attractions of the area, and people often swim there. Ujvarat janë një nga atraksionet më të vizituara të zonës, dhe njerëzit shpesh notojnë atje. The cliffs around some pools are used for high diving competitions. The waterfalls caves are also popular with visitors. Therefore, we can say that the waterfalls are also important because they are a tourist attraction, as well as national treasure. Shkembin e përreth disa pishinave përdoren për garat e zhytjes së lartë. Shpellat e ujvara janë gjithashtu të njohura për vizitorët. Prandaj, mund të themi se ujvarat janë gjithashtu të rëndësishme sepse ato janë një atraksion turistik, si dhe një thesar kombëtar. It is important because it reflects Kosovo's natural beauty and should be protected.
How can we protect it? Si mund ta mbrojmë? We should protect it because it's a national highlight and very important tourist attraction. Ne duhet ta mbrojmë sepse është një monument kombëtar dhe shumë e rëndësishme për turizmin. We can protect it by keeping the area clean and not throw litter. Ne mund ta mbrojmë atë duke mbajtur zonën të pastër dhe të mos hedhim mbeturin. We should be respectful to the habitats the Mirosha waterfalls contain because there are many beautiful elements of wildlife that live there, as well as mesmeric nature. Ne duhet të jemi të respektueshëm ndaj habitateve që përmbajnë ujëvarat e Miroshës, sepse ka shumë elemente të bukur të jetës së e gjarë që jeton atje, si dhe natyra magjepsëse. We should raise awareness of protecting natural landmarks as they are part of our identity. Atëherë do vazhdojmë me monumentin tonë të dytë ose pikën kulturore historike të dytë, që është ura e Terzive. Vazhdojmë me skuadrën Living in Harmony. Where is it located? Ku ndodhet? Terezinski Bridge is located in the village of Bistrajin, near Gjakova, Kosovo. The bridge is built on the Arrita River. Ura e Terezive ndodhet në fshatin e Bistrajin, afër Gjakovës në Kosovë. Ajo është ndërtuar mbi lumin e Arrita. It is not known exactly when the bridge was built, but it is thought to have been in the late 15th century. Nuk dihet saktësisht se kur ura është ndërtuar, por ajo mendohet të ketë qenë në fund të shekullit 15. Its appearance changed again in the 18th century. Major repairs and rebuildings of its appearance were made in the years 1982 to 1984. The bridge is 190 meters long. Ura është 190 metra gjatë. What is special about it? Pse është e veçantë? The building contains elements of a cultural monument with historical, social, artistic, architectural, and cultural values. The bridge was of the great economic importance because it made trade connections between the vilayets within the Ottoman Empire. Objekti përmban në vetë elemente të një monumenti kulturor me vlerë historike, sociale, artistike, arkitektonike dhe kulturore. Ura ka pasur rëndësi të madhe ekonomike, sepse ka bërë lidhjen tregtare në mes të vilajetëve brenda Perandërisë Osmane. The architectural value of this bridge lies in the fact that it is built of local stones and consists of 11 arches of different sizes, semicircular and 10 discharge windows, arches between them. Vlera arkitektonike e kësaj ure qëndron në faktin se është ndërtuar nga gurët vendas dhe përbëhet nga 11 harqe të madhësive të ndryshme, gjysmërrethor dhe 10 dritareve shkarkuese, që merr në mes tyre. The bridge may be considered a construction phenomenon for the time it was built by the master craftsmen due to the lack of financial possibilities, technology and equipment. Ura mund të quhet fenomen ndërtimi për kohën kur është ndërtuar nga mjeshtër të Zotit, për shkak të mundësive financiare dhe pajisjeve të pakta teknologjike të kohës. How is it important to know Kosovo's history and culture? The bridge was restored between 1982 to 1984, but today it's still neglected. There's a wrecking yard on one side and the riverbanks are strewn with rubbish. Gypsies keep their horses tethered to carts in the shade under the arches. Young boys play chase and throw rocks at each other along the top of it. But otherwise, it sits unnoticed as everyone else going about their normal lives. Në njërën anë ndodhet një obor I shkatruar dhe brigjet e lumit janë të mbushur me mbeturina. Aty mbahen kuajt e lidhur me karroca nën hije, nën harqe. Djemtë të rinj luajnë dhe hedhin gur mbi të përgjatë majës së saj. Por për ndryshe ajo ripa u vënë re pasi të gjithë të tjerët vazhdojnë rutinën e tyre si zakonisht. Given that this is a historical landmark of Kosovo, we are impressed that the bridge still stands proud.
Therefore, we think that it deserves recognition, respect and appreciation for what it represents, a part of our identity. Duke qenë se kjo është një pikë referimi historike e Kosovës, na bën përshtypje që ura ende qëndron krenare. Prandaj, ne mendojmë se meritojnë njohje, respekt dhe vlerësim për atë që përfaqëson, një pjesë e identitetit tonë. How can we conserve it? Si mund ta mbrojmë? By not throwing litter, maintaining and respecting the space around it. Mund ta mbrojmë duke mos hedhur mbeturina, duke ruajtur dhe duke respektuar hapësirën përreth saj. We can create posters and raise awareness on how to respect and maintain the bridge. Ne mund të krijojmë postera dhe të rrisim ndërgjegjësimin se si të respektojmë dhe mirë kuptojmë urën. We can post on social media and tag the location and make people aware of it and its importance. We have to speak upon Kosovo historical landmarks and what key element they were during history, what they represented then and what they represent now. Ne duhet të flasim për monumentet historike të Kosovës dhe çfarë elementi kyç ishin ato gjatë historisë dhe përfaqësonin atëherë dhe që përfaqësojnë tani. We can protect the bridge by having it recognized on an international platform, so that other countries give it importance as well. We think that it should be recognized by UNESCO as an important landmark and historical highlight. Ne mund të mbrojmë urën duke propozuar që ajo të njihet në një platformë ndërkombëtare, në mënyrë që edhe vendet e tjera të japin asaj rëndësi. Ne mendojmë se duhet të njihet nga UNESCO si një pikë referimi dhe historike e rëndësishme. We can create posters and raise awareness on how to respect the main bridge. Atëherë të vazhdojmë me skuadrën e tretë të fundit, të prezantojmë Librarinë Nacionale të Kosovës me skuadrën Can Do, Lisa dhe Anita. Where is it located? Ku ndodhet? The National Library of Kosovo is located in Prishtina. Biblioteka Kombëtare e Kosovës ndodhet në Prishtinë. The work on the library began in 1974 and it was ready on November 25th, 1982. Puna për bibliotekën filloi në 1974 dhe ishte gati në 25 nëntor 1982. The building is in Brutalist style. It seems as if it looks towards the future. Ndërtesa është në një stil brutalist, duket sikur shet drejt së ardhmes. The library is certainly a unique architectural effort and captures the spirit of a country recently ravaged by war and working to move forward and rebuild. Ndërtesa është padyshim një përpjekje unike arkitekturore dhe kap frymën e një vendi të stërmundur kohët e fundit nga lufta, që është duke punuar për të ecur përpara dhe rindërtuar. What is special about it? Pse është e veçantë? It holds exhibits and records of national newspaper. The library also provides a number of other services. It is known for its unique history and the style of the building. Ajo mban ekspozita dhe rekordet e gazetave kombëtare. Biblioteka gjithashtu ofron një numër shërbimesh të reja. Është e njohur për historinë e saj unike dhe stilin arkitekturor. There is a lot of debate regarding the appearance of the building. Some people find it appealing and some find it resembles a prison. Personally, I think it's a futuristic building. It is interesting, spacious, and accommodates many purposes. Ka shumë debate në lidhje me pamjen e ndërtesës. Disa njerëz e shohin ato tërheqëse dhe disa mendojnë se I ngjan një burgu. Personalisht mendoj se është një ndërtesë futuriste. Është interesante, e gjerë dhe akomodon shumë qëllime. How is it important to Kosovo's history/culture? Pse është e rëndësishme për historinë, kulturën e Kosovës? The mission of the library is to collect, look after, encourage and make accessible the documentary and intellectual heritage of Kosovo. Misioni I bibliotekës është mbledh, të kujdeset, inkurajoj dhe mundësoj aksesin e trashëgimisë dokumentare dhe intelektuale të Kosovës.
The National Library of Kosovo is responsible for coordinating all Kosovo libraries within the country. Also, it is responsible for supplying information for higher education and research and access to various databases. Biblioteka Kombëtare e Kosovës është përgjegjëse për koordinimin e të gjitha bibliotekave të Kosovës brenda vendit. Gjithashtu, është përgjegjëse për sigurimin e informacionit për arsimin e lartë dhe kërkimin dhe qasje me baza të ndryshme të dhënave. How can we protect it? Si mund ta mbrojmë? We can make everyone aware of this building's importance and its context. It is important for us to understand that it keeps Kosovo's treasure inside. Therefore, it's invaluable. Ne mund të bëjmë të gjithë të vetëdijshëm për rëndësinë e kësaj ndërtese dhe për mbajtjen e saj. Është e rëndësishme për ne të kuptojmë se ajo jemi banestar të Kosovës brenda, prandaj është e paçmueshme. We can be careful in maintaining the interior and exterior of the building. We can raise awareness on the importance of maintenance and how to do that. We should also tell people that it is an important part of Kosovo's heritage and identity. Therefore, it should be protected. Ne mund të jemi të kujdesshëm në mirëmbajtjen e brendshme dhe të jashtme të ndërtesës. Ne mund të rrisim ndërgjegjësimin për rëndësinë e mirëmbajtjes dhe si ta mirëmbajmë atë. Ne gjithashtu duhet t'u tregojmë njerëzve se është një pjesë e rëndësishme e trashëgimisë të identitetit të Kosovës. Prandaj duhet të mbrohet. Atëherë, do kemi disa që ne quajmë honorable mentions, përmendje të rëndësishme. Ishte shumë e vështirë të zgjidhnim pikat tona të preferuara apo monumentet e preferuara sepse Kosova ka kaq shumë. Atëherë fëmijët zgjodhen ata për cilat kishin më shumë për të thënë, zgjodhen të preferuarat e tyre, edhe pse listat e tyre ishin shumë të gjata. Tani do përmendim disa përmendje të rëndësishme që ato nuk mund t'i përjashtonin dot dhe donin t'i përmendin ato. Fillojmë me Anisa. Quiet Drain Waterfall, Vyvara e Drinit të Bardhë. Greka e Madhe Cave, shpella e Grekës së Madhe. Rugova Canyon, kanjoni i Rugovës. Go on, Glenn. Oh, the tomb of Sultan Murat, Vari Sultanit Murati. Jess. Monastery of the Patriarch of Eric. Hadum Mosque, Xhamia e Hadumit. Vojinovića Bridge, ura e Vojinovićit, ura e Gurit. Nga të gjithë ne, dhe sidomos fëmijët, gëzuar pavarësinë e Kosovës, Happy Kosovo's Independence. Ishte shumë kënaqësi të ishim pjesë e këtij eventi. Ishte shumë kënaqësi të ishim pjesë e të gjithë juve, edhe të punonim me të gjithë fëmijët që janë të mrekullueshëm dhe përpiluan dhe vendosën gjithë këtë prezantimin vetë me fjalët e tyre. Kështu që do doja një duartrakitje të fortë, shumë vlerësim për gjithë fëmijët sepse janë shumë të mirë dhe të mrekullueshëm dhe falenderojmë Shpresa Program që ju jep platformën për të qenë kaq të mrekullueshëm.